12 prej 36 akuzuarve për ngjarjet në kuvent më 27 prill të këtij viti me siguri janë në vend dhe policia është në kërkimin e tyre, deklaroi sot ministri i punëve të brendshme Oliver Spasovski. Janë dhënë urdhra për arrestimin e 36 personave, ndërsa 12 persona akoma janë në kërkim. Ata me siguri janë në Republikën e Maqedonisë, teksoi Spasovski, pas në shkrimit të memorandumit për mirëkuptim midis Ministrisë për Punë të Brendshme dhe misionit të OSBE-s rreth kontrollit të armëve të leta dhe municionit. Lidhur me atë nëse do të shpallet plet arrestim pas tyre, Spasovski tha se ky është obligimi i prokurorisë dhe gjykatës. Spasovski nuk deshit i thotë emrat e 12 personave të cilët janë në kërkim, e as nëse midis të tyre ka edhe deputet, organizator të ngjarjeve të 27 prillit, duke përmendur se këto të dhëna nuk përmenden në opinion për momentin. Për ata të cilët janë në arrest, ndërsa janë të punësuar në MPB, tha se ka norma ligjore të cilët tregojnë se si duhet të veprohet në rastet e tilla. Të gjithë ata të cilët janë të punësuar në Ministrinë për Punë të Brendshme, nëse u caktohet mas arresti, pas raportimit marrëdhënia e tyre e punës pezullohet. Për ata për të cilët deri më tani nuk është udhëhequr procedurë disiplinore, hapet mundësia për ngritjen e kësaj procedure, sqaroi Spasovski. Lidhur me atë nëse Ministria për Punë të Brendshme mori pjesë në krimin e veprës, duke pasur parasysh atë se bëhet fjalë për vepër të rënd penale terrorizëm. Spasovski tha se roli i Ministrisë për Punë të Brendshme është rregulluar në ligjin për procedurë penale. Shtoi se kallëzimet penale, klasifikimin e veprave është duke i punuar Prokuroria Publike Themelore për krim të organizuar. Në pyetje nëse ekzistojnë mundësia ta të arratisen dhe nëse ndonjëri prej tyre ka pasaport të falsifikuar, ministri tha se Ministria për Punë të Brendshme është duke punuar në sigurimin e këtyre personave të mos arratisen dhe të dalin para gjykatës. Lidhur me mundësinë që të rritet numri i personave të dyshuar për ngjarjet e 27 prillit, theksoi se për këtë vendos prokuroria. Në pyetje nëse ka njohuri se disa prej këtyre 12 personave kanë shtetësi të dyfisht, Spasovski u përgjigj: "Kemi njohuri, këto njohuri për momentin nuk janë për mediat dhe opinionin."